Përshëndetje, miq. Sot kemi vendosur të gatuajmë së bashku petulla. Përbërësit janë 600 gram miell, 2 kokë ravesë, 300 ml kos, 50 ml qumësht, 1 lukë gjelle krip, 1 lukë kafeje sheqer dhe 1 lukë kafeje me sodë burë. Fillojmë me përgatitjen. Hedhi miellin në enën në të cilën do të zëmë brumin. Shtojmë sheqerin. Shtojmë dhe kripën. Gjithashtu dhe sodën e bukës. I përzjej për pak. Në një tas tjetër do të përzjejmë qumshin, kosin, fillojmë të rrahim pak vezët. Vezët do t'i hedhim në enën në të cilën kemi hedhur kosin dhe qumshin. I trazojmë. Masën e përftuar e bashkojmë me miellin. Masën mund të punoni me mikser ose me një lukë deri sa të na formohet një masë homogjene dhe pastaj e punojmë me dorë. Deri sa të përftojmë brumin. Hedhim vaj në tigan, hedhim pothuajse 1 kg vaj dhe e lëm të na nxehet. Ndërkohë që vaji nxehet, ne do fillojmë të hapim petën. Ndërkohë fillojmë të hapim petën në trashësi 1 cm. Tashmë petën e kemi hapur në trashësin e duhur. Fillojmë të presim në forma si pas dëshirës. Tashmë petullat i kemi gati për t'i pjekur në vajin e nxehtë. Shohim që vaji ka marrë nxehtësinë e duhur. Fillojmë të pjekim petullat një dhe nga një. Edhe pse tigani duhet të jetë plot për plot me vaj, këto petulla nuk sipin shumë vaj. Thank you.
I kthejmë në kraun tjetër. Pasi shohim që petulla ka marrë të skuqur nga të dy anët, e heqim dhe vendosim në një tas tek i cili kemi vendosur letër. Si shohim që na kanë marrë një ngjyrë të kuqërën të skuqura plotësisht, i kthejmë nga ana tjetër.